Gazetarit është edhe shpresoj, isha unë edhe në veri edhe më herët, është një protestë normale edhe një veprim normal. Këta të quna kanë familje, këta të quna në ndikim të alkoholit, nëse na i marim, po pra po thomë, nësë nuk do të hyja në vlerësimin e veprimin e tyre, gjerë sa drejtësia, që shpresoj që edhe zotri Halimi edhe në duhet pajtojnë që, dherë sa është në dur drejtësis, mos të hymë në detajnë. Absolutisht, po do respektojmë, zovenim. Tipe kontestën gona policis, arrestimin e aty në shunave? O, shife, nuk duhet të jem as avokat i policis, se ka policia institucionë shumë kompetent, shumë serios, nuk duhet të jem as avokat i atyre qunave, dere sa egziston një gjyqë, dere sa egziston përmendoj, dere sa proces. Nuk mërë veprime këmë vete, jutem, policia Kosovës, ka e prorë, ka përkërnishtet që koordinat dhe për të mërë veprimet, dhe nuk mund të nuk mund të kontestosh arrestimin e ty, si që shtu, janë organet statusë të policisë dhe ona e shtete që mund të mërë vendimet. Na po thonë... Do të presim, Halimi, do të presim, naturisht sot u parashikua që të mbaj disa antë, se përfëllim nga ora 14 duket, pak të nështu në tha gazetari Klan Kosovës, do presim zhvillimet, më lëre që falenderoj shumë për këtë din të drejtë për drejtë që patëm bashkë, do të statiku kënaqësi të të kishim, falenderit. Mbeta borgj edhe pse mbjat në gjysh, shpresoj që herave tjere të tregoj. Po nëse ke mund si ta përmbjat dhe shpejt bëje. Edhe nga kush. Mund ta bësh shpejt. Qasjes në pron të shqiptarve nuk është duke bërtim. E humbëm këtë kohën duke mos folë për drejtat elementare. Sot dhe egziston shkolla kontener në veri. Sot dhe është duke përdonosur Latif Berishe cili është vra në bërë të shpis. Sot dhe është Ronan Ishliu emblematike cili është refugjat e qytetit. Sot Ministria Komunitetit dhe Këthim, i cila në baza ditore, duhet që të nëndimoj, nuk e ka dhenë asë një gosht. Pra, nuk është situata si sot Qeveria Republikës Kosovës. Që tenë këto shkelet drejtat njeriut. Ka shkua dhe dekom dushtë. Sot i Sadiku. I kom lip. Edhe në Klan Kosova i kom lip. Jo hapën e urës për regullimin e gjithave për njëtë normali. Edhe këto që kini kërkujë tash, edhe që pikër për njështë dytë, e jo të merëm me populizma, e jo të merëm për qështje votas, në të marrin votën kërës t'ju atje. E qartë, por me gjitha të Halimi, zotë i Sadiku e tonat pjesë dhe na duhet një opinioni ti në lidhje me gjendjen që është atje, sepse të paktën këto që shojmë në media flasje për qështje tjera dhe qështje të ndryshme. Dhe jam shumë kërështare të di për ato që thotë. Do të përfundoja me një reshtë. Shpresoj që në këto tema në bëjnë, këto kakafoni, mos të harrohet qytetari thjesht, duhet të mbrojën drejtat dhe liritje të gjithve pa dallim etnie, e posaçërisht komunitetit shqiptar dhe komuniteteve tjera, të cilat këtë kakafoni janë të lënë pas dore. Faleminderit. Faleminderit shumë. Dhe i bëj flesë kryeministit të Kosovës, mos se hap urën, po të merret me këto çështje të juve. E kemi thonë edhe në këtë studio. Pra, i bëni ftesë kryeministrit të mos se hap urën. Po, në momentës së është koha, po të mirë me këto që është problemet aty qytetarëve atje që e meritojnë gjdo moment dhe gjdo sekund. Falemderit shumë. Falemderit shumë. Falemderit. Shife, kërën, ura duhet hapët, edhe ura është një pjesë e drejtave elementare. Ura duhet hapër, duhet fort të hapët ura, ndërko duhet të ruan edhe me fort mitësia me ndërkëntarët, duhet të ruim atë... Por, zotri Sadiku, ju një një... Por, fundit duhet që edhe armisht i bëjmë miqë, duhet të ruim edhe komunitetin shumit sërbë, kur mendoj për komunitetin shumit sërbë, mendoj për sërbë lokal, mendoj për sërbë... Dhe pikërësht, kur jemi të komuniteti shumit sërbë, zotri Sadiku, kur jemi të komuniteti shumit sërbë, mendoni se edhe për ta është kjo momenti që të hapet ura? Po, pa tjetër. Na duhet veç të bindemi se është një drejt universale dhe për ta. Ata e ka një frikë dhe na duhet të bindemi që nuk u dzojnë të ikën për përgjësis, po dhe nuk u dzojnë që një drejt elementare të mendojnë që është kundër tyre. Po, duhet të mirën e tyre është hapja urës, ju mund të imaginoni me 0-2 mund të shkosh urat e Prishtinës, urat e Beogradit, urat e Bruxellit, e mos të kalujem një qarkullim për automjeti. Kjo është një drejt elementare të cilët duhet të agrezojnë të gjithë. Kosova jo në vogël duhet të jetë e madhe për të gjithë, edhe për komunitetin shumicë. Pa tjetër, me gjitha të Partia Ndërkombëtare ka folur për momente se kur duhet ndodhë kjo gjë dhe jo për një rezistencë që ajo mos të ndodhë, naturisht, si që thate dhe ju duhet një koordinim dhe do presim për zhvillimet nga atje. Zotë
Sadiku... Në që ta ndërkomtar të bindim që është e drejtë universale, ata e din, e drejtë universale e Evropës, ligje tona pozitive i jepin, është merë në shekullin 21 me vlerë,